Ajo çfarë mund them për ta mbyllur që dilema hapësirë pyetje se u zgjatëm shumë, është që sot shoqëritë moderne janë të rrezikuara, mendojnë, ajo që thoshte Bambra që rrezikon që totalitarizmi të rikthehet, janë sot të rrezikuar. Për shembull, e kam parë e kam ndier këtë lloj prirje që ka ose këtë lloj paaftësie që ka shoqëria jonë për të mbrojtur nga totalitarizmi në kohën e mbylljes, izolimit nga pandemia. Shpejtësia me cilën qeveritë arritën të mbyllin njerëzit brenda në shtëpi ishte e frikshme, sepse tregon se çfarë lloj dominimi ka media dhe politika mbi individin, se sa ajo arrin të ndikojë dhe ti injektojë atit frikra instrumente në mënyrë të cilave ai krahasit dhe heq dorë nga gjëra shumë jetësore të vetat, pa qenë i bindur plotësisht, thjesht për shkak të një lloj propagande që bëhet nëpër media. Nuk duhet gjykoj ishte mirë apo keq si u mbyll, se ky është debat tjetër, por lehtësia me të cilën ja doli politika dhe media, që të pezulloj debatin, të rekrutoj gjithë shoqërinë. Kemi parasysh njerëz të cilët nëse dikush thoshte një fjalë turreshin ti po vret njerëz, i thonin sepse dikush thoshte një mendim ndryshe. Dhe njëkohësisht të mobilizoj njerëzit në funksion të qëllimit të saj ishte e frikshme për mua, dhe madje ka pas shumë autorë, shumë filozofë në atë kohë që pikërisht këtë shqetësim ngritën, duke e parë këtë si një lloj vulnerabiliteti që kanë shoqëritë tona ndaj instrumenteve politike për t'i përdorur situata caktuara në funksion të kufizimit të lirive të njerëzit. Po kështu, ka dy variante, mendoj unë, të rrezikshmërisë që shihet sot tek agjendat, kryesisht agjendat e të majtës, qofshin këto ato që kanë të bëjnë me gjinin, po qofshin ato që kanë të bëjnë me sjelljen seksuale, përpjekja për të përdorur agjendat dhe kauza të tilla si instrumente nëpërmjet të cilat gjithashtu luftohet tradita, luftohet gjendja tradicionale e shoqërisë në emër të luftës kundër patriarkalitetit dhe ku diun fenomene të tilla. Kjo është një projekt, për mua një projekt kulturor. Kemi parasysh për shembull që teoria e Marksit dështoi në ekonomi. Ekonomikisht u pa që nuk u vërtetua ajo që Marksi thoshte. Pra, proletarët nuk u angazhuan në revolucion, sepse proletarët nuk u varfëruan më shumë siç thoshte Marksi, po arritën të jetonin më mirë me zhvillimin e kapitalizmit. Dhe proletarët nuk krijuan një identitet social aq fuqishëm sa që mendonte Marksi dhe nuk e prodhuan revolucionin. Përkundrazi shoqëria u zhvillua, shoqëria perëndimore, dhe pati dhe paqe dhe mirëqenie sociale. Nga ana tjetër, ajo çfarë ndodhi në Bashkinë Sovjetik, në gjithë vendet e bllokut lindjes, tregoi që komunizmi nuk funksiononte. Kudo prodhoi varfëri ekstreme dhe terror. Dhe për këtë arsye ekonomikisht marksizmi dështoi. Por shumë prej teorive, pra nisur që nga Antonio Gramsci, kanë hapur shtigje të reja për të prodhuar atë që njihet si marksizëm kulturor. Pra, shumica e neomarksistëve sot nuk merren shumë me ekonominë, por merren me aspektin kulturor. Pra, një lloj revolucioni përmbysës në përmbysje të vlerave ekzistuese, patriarkalitetit, normave, pseudo familjes, për të prodhuar një realitet kulturor të ri nëpërmjet të cilit ne do të mund të krijojmë një shoqëri të re. Pra, kapitalizmi më saktë projektohet tek patriarkaliteti dhe është patriarkaliteti që vjen nga kapitalizmi dhe nëpërmjet luftës ndaj patriarkalitetit shtyhen përpara gjenda të cilat kërkojnë akulturim, pra prodhimin e një kulture pa gjërat më domethënëse të kulturës ekzistuese, qoftë edhe tek prindi 1, prindi 2, pra domethënë të qenit burr, grua, nën, bab, apo të themi burr, grua në familje, rolet gjinore etj. Ky është pastaj temë shumë e gjerë, po që një prej formave se si për mua rrezikon shoqëria të shkojë drejt një totalitarizmi të ri është dhe pikërisht nëpërmjet kësaj. Dhe kemi parë sot që qoftë në mjetet rrjeteve sociale, qoftë etj, ka shumë mekanizma nduar për të dominuar, për të kontrolluar dhe për të mbajtur pra në pushtet shoqërinë, duke pasur në kontroll komunikimin. Nuk dua të zgjatem shumë. Dy janë gjykojnë format e utopive, të cilat
janë projektuar që më herët. Unë i gjej tek dy shkrimtarë të mëdhenj. Njëri është George Orwell, që e ka lexuar vitin 84, dhe tjetri është Aldous Huxley. Të dy kanë dhënë dy forma të asaj që quhet pra dy forma të utopive të ardhmes që quhen distopi, pra. Domethënë, njëra është nëpërmjet terrorit, varianti Orwellit, ku vllai i madh kontrollon gjithë botën, mban në kontroll dhe në terror gjithë themi individët e një shoqërie, duke luftuar me shoqëri tjera në një botë globalizuar, kurse tjetra e Huxleyt është pra distopia jo nëpërmjet terrorit, por nëpërmjet lumturisë ose kënaqësisë, pra ku njerëzit prodhohen në laborator në mënyrë kimike në bazë të shtresave shoqërore që na duan, dhe ajo çfarë është ndaluar në shoqëritë të tilla është një, të menduarit, të thelluarit të vrasësh mendjen, të biesh në dashuri, pra dhe gjëra shumë elementare, pra të kesh familje. Dhe njerëzit kontrollohen në këtë lloj distopie, pra mbahen në kontroll nëpërmjet kënaqësisë. Dhe kur njerëzit kanë shqetësime, pra duan të japin kuptim botës, të mendojnë, të kenë ndjenja, atëherë ata marrin një lloj droge që ajo quhen soma, me qëllim që të çlirohen nga këto lloj shqetësimesh. Pra që të thotë deformimi natyror shkon deri në atë pikë, deformimi i natyrës njerëzore, saqë të menduarit, pasionet, të ndjerit konsiderohen si rrezik për lumturinë, Ne duhet ta çlirojmë dhe ta ruajmë veten nga këto lloj fenomene. Madje ata kanë shpikur edhe një lloj sistemi të tillë që eliminojnë pleqërinë. Nuk ka më pleq nëpër rrugë. Pra kur njeriu shkon deri një moshë, pra ata e mbajnë nëpërmjet e shtyn pleqërinë nëpërmjet teknologjisë, të ushqyerit, të ilaçeve, domethënë, dhe kur kalon një cak ato pra depërtohen në hapësira që janë larg vëmendjes publikut derisa ato të vdesin, dhe personazhi ka një përpjetësi se si ndeshet me gjitha këto fenomene. Pra thelbi është, dhe unë e shoh shumë, Huxley është një nga autorët, madje nga vlerësimi, romani i tij vlerësohet si një nga 5 romanet më të mira të shekullit 20, duket shumë interesant sepse në një farë mënyrë kjo lloj distopie është një projekt, mendoj sot projekt politik, domethënë për të prodhuar shoqëri të tilla, të cilat pra e denatyrojnë qenë njerëzore në funksion të kënaqësisë. Kënaqësia bëhet qëllimi i jetës dhe kënaqësia, kultivimi, shtimi i kënaqësive është arsyeja ose burimi i gjithë organizimit social, domethënë. Sigurisht problemi në të dyja është tek liria. Pra, ajo çfarë konsiderohet si armik i qenies njerëzore është liria dhe natyra njerëzore. To duhen mbajtur sa më larg. Dhe këto unë i shoh si projekte politike, ka shumë sot projekte politike, një është transhumanizmi, posthumanizmi, ka lloj-lloj pastaj variante se si njerëzit projektojnë të ardhme futuriste mbi botën, pra mbi njerëzimin, por thelbi që unë i shoh përbashkët gjithë është, pra të gjitha kanë emëruesin e përbashkët totalitarizmin, shoqërinë totalitare, mendjen totalitare dhe krijimin e shoqërisë në mënyrë laboratorike me projekte racionale njerëzore. Ky mendoj është thelbi dhe kjo unë e shoh si rrezikun më të madh të shoqërive moderne që do të vazhdojë dhe për shumë kohë.